Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Këngëtarja Shkodrane në dhimbje të madhe, humbje parakoshme, gjithnjë do të kujtojmë. Këngëtarja Rosela Gjulbeku ka dalë sot me një postim për lajmin e hidhur të ndarjes nga jeta pas betejës me sëmundjen e rëndë të dirigjentit të njohur Shkodran, Kujtim Alia, ose lajmi trisht humbja jote parakoshme, profesor Kujtim Alia, do të kujtoj gjithmonë me respekt si një frymëzim për pasionin e përkushtimin tënd të rrallë, dashamirësinë, njeriu në jashtëzakonshëm, shpirti yt pushoft në paqe, ngushëllim e familjes Zysher Mira Çaku, Alia, vajzave Xhaneta Alia, ju janë pranë në këto momente të vështira, shkruan me dhimbjes të madhe Rosela Gjulbeku. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.